Kemi krejtësisht tematik, flasim pak për situatën e COVID-19, pas pak do të kemi Ema Shazivarin nga COVID-2. Ema, të përshëndes, si është situata ditën e sotme? Dhe për para se të më përshkruar situatën, le të kujtojmë edhe njërë shifrat, janë 695 persona pozitiv në 24 orët e fundit, 17 janë pacientët që kanë ndruar jetë. Po Ema, më thuaj të lutem, si është situata tek Shefqet Ndroqi sot? Pas disa ditësh ku pamjet që vinin nga spitali Shefqet Ndroqi kanë qenë dramatike, pasi ka pasur një numër të madh autoambulancash që prisnin në radhë, dita e sotme paraqitet e qetë. Pra deri më tani ka kaluar vetëm 2 autoambulanca, por nuk kanë pritur në radhë, pasi shtrimet janë realizuar pra direkt sa kanë mbritur ambulanca. Pra duket se pas tyre raportimeve të situatës, pra që ka qenë rënduar, ndoshta janë marrë edhe masa pra për lirimin e kapaciteteve, ndërkohë që sipas shifrave zyrtare në 4 spitalet COVID janë tashmë 87 shtretër të lirë, pra për të gjithë pacientët, pra që mund të kenë problematika të COVID-19, ndërsa sot është vënë në re pra një prezencë e makinave personale që kanë transportuar pra të sëmurët me COVID-19. Pak më herët ka qenë edhe një rast pra kur një person ka ardhur të shtrojë baban e tij, i cili ishte në gjendje të rënduar nga COVID-19, ka ardhur pa autoambulancë dhe ka ndodhur dhe një debat mes tij dhe policëve, pra të cilët qëndrojnë pranë urgjencës së spitalit Shefqet Ndroqi, pasi ai ka tentuar ta fusë babain e tij për të marrë kurim, duke qenë se kishte mungesë të oksigjenit. Ne kemi dhe një plan pra të momentit kur ka ndodhur edhe debati pra mes personit, familjarit dhe pra forcave të sigurisë tu në urgjencën e spitalit Shefqet Ndroqi. Po, Ema, të lutem më thuaj, si vepron stafi spitalor në momentin kur një pacient nuk mbërin me autoambulancë, por vjen aty, qoftë me makinë personale, qoftë me mjetet tjera, pak rëndësi ka, si është vepruar në rastin e sotëm dhe si veprohet normalisht si pas, ndoshta edhe jashtë protokollit, sepse e dim që ka një protokoll të mirë përcaktuar, por kujtoj që javë më parë një person u shtrirë në dyert e spitalit, që u detyruan ta merrnin dhe ta fusnin brenda dhe të t'jepnin mjekim. Në fakt, Juli, pavarësisht protokolleve që janë përcaktuar që në krye të pandemisë, pra që në krye të herës, ka pasur edhe raste kur familjarët i kanë transportuar pra pacientët me makina personale. Në fakt, si pas asaj që ne pam ditën e sotme, personi është ka qëndruar jashtë ambienteve për disa minuta, por më pas është futur brënda dhe personi në fjale ka shoqëruar vetë familjari, pra është futur edhe ai bashkë me baban brenda urgjencës së spitalit Shefqet Ndroqi, por megjithatë të gjitha rastet të cilat kanë ardhur me mjetet personale janë pranuar nga stafi i urgjencës, ndoshta edhe pas shumë debateve ose duke pasur parasysh edhe gjendjen kritike të tyre, janë detyruar që t'i fusin brenda për t'i dhënë mjekim të specializuar. Por megjithatë për fat mirë dita e sotme nuk ka pasur fluks autoambulancash në spitalin Shefqet Ndroqi, pasi deri datën 15 dhjetor në këtë spital do të referohen të gjitha urgjencat spitalore nga COVID-19 dhe më pas këto urgjenca pas datës 15 dhjetor do t'i referohen spitalit infektiv ose COVID-1 si të quhet ndryshe pra. Por dita e sotme ka sjell pra një fluks të reduktuar të pacientëve të cilët kanë nevojë për trajtim spitalor si pasojë e COVID-19. Ndërkohë Ema, në rast se ke informacion, meqense ditën e djeshme duhet të niste edhe aplikimi testeve të shpejta dhe kryesisht kjo do bëhet në stafet spitalore, në shtëpitë të moshuarve dhe në të gjitha institucionet e tjera që janë më të rriskuara. Ke dijeni dhe ka informacion se si po zhvillohet kjo procedurë, pra testimi i shpejtë të paktën për këto kategori? Në fakt, Juli, testimi i shpejt do të aplikohet në vatrat e nxehta, pra nëse stafi pra epidemiologëve vlerëson që një vatër është nxehtë, një staf pune apo një kompani e caktuar janë shfaqur raste me COVID-19, edhe pjesës tjetër të stafit u bëhet pra testi i shpejt. Krahas së këtyre stafeve të riskuara, pra personelit shëndetësor apo shtëpive të të moshuarve që janë një kategori pra më e rrezikuar
privatizuar si pasojë e COVID-19, por edhe në përvatrat ku është përhapur COVID-19, siç mund të jenë institucionet apo edhe kompanitë ku një apo dy punonjës mund kanë rezultuar pozitiv me COVID-19, në këtë mënyrë u bëhet testi shpejt edhe personave të tjerë të cilët kanë pasur kontakte me këta persona të infektuar. Pra është bërë përvatrat e rrezikshme do të thoja unë që mund kanë pra infeksione të COVID-19 dhe në mënyrë që të parandalojnë përhapjen e infeksionit bëhen këto teste të shpejta, pra për të izoluar kështu edhe sëmundjen. Faleminderit Ema. Faleminderit. Ishte Ema Shazivari në këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Spitali COVID-2 apo Spitali Shefqet Ndroqi, në do ndalim në një material në vazhdim që na rrëfen pikërisht si do të aplikohen testet e shpejta, cilat janë kategoritë dhe do të ketë mundësi që ato të jenë më të përhapura në masë, pastaj edhe për qytetarët e tjerë. Ndjekim dhe kthehemi.